Perfeksionin. Ku është perfeksioni? Kësha ja ti tutje po më shurrë, në shkon? Jo. I kështipe atë atje. Ku është? Po futit parin aty, është i perfeksionin atje. Ja, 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 ti shtype, ha, është. Futit parin. Andaj, ma vetja atë. A, ashtu të. Bola se vajtë tjere, se këpute. Ullë frana dhe dorës. Ullë frana dhe dorës, ore. Nuk ure në ashtu, ore, se këpute, ore. Shtip. Prit. Pritëm, shtipë këtë butonin këtoja. A, ashtu të, ullë. Lërë efekcionin avash, avash. Edhe jepi gaz tani. O, po, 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 ndalore, ndalore se i repemë, sore. Nuk ndalore. Baj, ore, shtipë. Ka shkolla, puta, ka shkolla.